U bëj njësh. Revelo. Me bris, me bris. Mos bëni meme, mos bëni meme. Njesh, njesh, njesh! Njesh! Po Gunnar, i që të më bris, i që të më bris, i që mirë, i që mirë. Jo, nuk e ke për me bukë të jam u vra. Nuk e ke bërë. I që mirë, i që mirë, i që mirë. E kam e që dhe unë e pak ato. I që mirë. Are i që mirë, i që mirë, i që mirë. Dale pak. E, për zotin e bëja dhe me briskolla, po e, shiko si i kam këto këtu e i natë qepur. Nuk e bëj Jo, dot mirë, se po e i që, pres. i që mirë me makinë, i që mirë, i që mirë. Po e kam e që po s'më lën vetëm ato të, ta shumë makinë, se e pres, se shiko si jam, shiko. Karon, se po me hire tani i qipsha modën me. U, po më dëm Karoli la la se. Më la, kam këto re, vlla, ja shiko, e, kam këto këtu, shiko, ja. Okej, okej, bale se e ka hequr. Ba largo pak. Okej, okej. Po, po e ka heq. O, Xheni, po kë peqë ignorantu me të shkërdhefsha familjen gojti, po dil për jashtë, a kurve vogël, kurv brune, varikarse, për jashtë të qiva, ro. Të la preko to që qartë do drejti, o qa është kire do që. Qa do bëjmë? Po kapuçin, i që që kapuçin. Ru, po pse na lini o? Se se femra, po femra pse shajnë plago? Po shajnë, qa do... Po vari leshta Po babali. Pse shajnë femra? Pse shajnë më mirë edhe ne? Po këto pse shajnë djemë këtore? O babale. Ti japim edhe dënim të qethi dhe pjesën këtej të tullës gjysmë. Pjesën tjetër.